Tradita, zakunet, duket e gollakut, karadakut, zhegovsit, anëmorovës, janë vlera që përcjellin karakteristika të popullit shqiptar të veçanta e të ndara sipas regionit. Këto zona shuhen me traditë pasur edhe në këngë valle. Folklori tregon konkretisht sa e rëndësishme është kultura shqiptare. Lira që dëshmojnë për talentin e frymëzimin e krijuesve popullor, të cilët përmes llojeve të pasura folklorit kanë pasur qëllim ta bëjnë vetëdijsimin e popullit shqiptar në aspektet më gjera kombëtare gjatë periudhave të pushtuesve të huaj mbi shqiptarë. Këto krijime flasin mbi të vërtetën se përmes zhanëve të folklorit krijuesit dëshmojnë në mënyrë më realiste shprehjen e mendimeve, të përjetimeve, të idealeve, të ndjenjave shpirtërore të popullit shqiptar në fazat ndryshme të ekzistencë të ti në këto troje. Treva e gollakut, e gora, e karadakut dhe anëmorovës, që sajohet në fshatat e morovës e poshtme dhe të morovës e epërme, shquhen për tradita, zakone, duke të pasura. Dhe mbrënda këtyre traditave, krijuesit e vlerave të folklorit me besnikri të plot e imagjinat të pasur krijuese kanë përcjell çdo ngjarje, çdo akt trimërie, të burrërisë, të dukurive të ndryshme, të zakoneve, dukeve, si pjesë përbërëse të kulturës popullore, dhe në përmbajtjen e formën e këtyre traditave, zakoneve, dukeve, rrezatojnë vlera, informacione të mëdha, kombëtare, artistike, pedagogjike, arsimore, estetike dhe gjusonë. Kjo anë e ka të veçantë edhe organizimin e darsmave. I gjithë farefisi grumbullohej në natën e kulaqit për të ndarë detyrat e organizimit të darsmës. Darsmat këtyn e here janë kohën të mira për atë kohën e vetë. Për atë kohën e vetë kanë pas vullnet të gjithë njerëzit, ka bo vakien, i kanë qupë petkat edhe kulaqin qatnat. Petkat i kanë qute miki, kulaqi qatnat i kanë thirën në kulaq mahallën krejtet, po i kanë pas një oksumë. Se i kanë thirën mahallën edhe? Po i kanë thirën që i penisëm darsmen e me pas dioni, apo më rësha jo, e kun e ajte. A i kanë caktu qatë natë kush me bohizmet, kush po, me e qashtë, qashtë. Natën e kulaqit, në nërë ku i shia krejt, edhe i kanë zgjedhë hizme qartën 3, 4, 5, ata gjithere 4 dit aty kanë bohizmet, edhe, e ajte e gjumo, e shtu në dilen, në dilen i nashku me marë robin, edhe musafir të shka e nërë krejt, edhe ata, edhe e kena pru robin, edhe ata mosafirët kanë bujt apet aty, kanë bujt që ata shenë kohën, edhe të njësrit, dhe me qatë kohën e vetë, kanë dhonë bakshishe, kanë dhonë bakshishe, edhe kanë thirë mosafirë, një darsëm, Kabova ki, i ka pas 300 krush, edhe mosafir, edhe kunaqët i kanë da për fshatra. Për fshatra, si cili fshat e ka kunaqin veç, të na ka pas fshatra shumë, shtatet kunaqe me fshatra, e atoni bakshishin ato fshatrat, kushkojshin aty, e mërshin një shtag, e prejshin një shtag të shergjit me brisk,
e ishtë ishin pare dhe aty, jo me thonë une që kash, ku më dhonë ai qëtëri që kash, jo, po veç në shtag, edhe ja që ishin zëtit dasë. Një i pare e ka bajt shtagën me pare. Qaj me pare, qashtë, me pare, edhe ja ka që filan fshati që të pare i ka pru. A i merë këtë shtagën, e shko këtë qëtëri konak, këtë qëtëri, këtë qëtëri, e i merë këtë, edhe ju këtheshin të një silë dhe me në tonën, edhe të një ata i përcilë, si në terin ku desh kemi i përcilë me muzika, me topane, me muzika. A i kanë ngojtë në Marhom, edhe djemë kanë ngojtë, edhe kanë ngojtë me kuane. Marhoma u kunën, apo Marrëshe, largë u kunën një 5 kilometra. 5 kilometra, kumësia, po edhe kuval ka pasen, po edhe bakshishe ka pas, kanë qiten nej mzate, nej vici, nej do të mdhaja, po, ata pasonikt, se kanë kërsy hiq, apo më rësha jo, edhe i përselshin me topane, edhe u bitis kja jo darësëm, edhe do shka e në kun ma dopt pi i darës, ata ma pak të therme, ma pak në qenë. Kur i caktëshin, kush me morë flamurin, bajrakin i ka thonë të njërë, qësh i zgjellshin që ta tre vetë? E, ata i zgjellshin, i kena pas në në katun, u thyrshin malaj, që ata me i deshtë krejt katuni, mës me pengune një, me thonë pëse me ke marë këto, ja këto, po qata që i dojshin krejt, qata i mërshin. Vlaznion ku një dy, Mehmet Malaj edhe Idriz Malaj. Bilum që shtikum një frikë që i vlazni si shin kompo si kushori, anë e këna thonë si karnume një shpi. Për shkë i pari që e merë bajrakin, të një ata famulltarë që i ta në tonë, i thëshin, njënit dhëtë me pas kuletën, a thëshin. Moshkollëgji, i thëshin. Moshkollëgji, po. Moshkollëgji, njënit dhëtë me pas kuletën, e fort, po. Njënit dhëtë me pas moshkujt e fort, po. Me konë bingji, po. Edhe flamurin me morë ato nipja doja që e kanë saktu për qashtu. Qashtu. Karakteristike kësaj zone është edhe tingulli i kavallit, i cili në formë të armës është i vjetër më shumë se 150 vite. Ditë kralit. Kurumaru. Që kjo. Ditë kralit. Krejtë qështë qështu? Qështu qështu komplet, që ko do katune Kastrezovë si Hajnos, që aty dikun ishko një mjeshtër, këtë dymqikin e ka të kumblës, kavallat janë mrenda jon, e na i kena ble, a i ka shqit njëherë në Laçiç, na në Laçiç, jena shku i kena ble. Do melodia, si cili ka melodia të veta, nuk ka shumë melodia kë.
pëshin gjisht atë e goja e kretë. Falenderit. Falenderit, shumë më ka tanë. Vallet e Karadakut janë ndër vlerat e veçanta të kësaj zone, të cilat kryesisht luheshin si grup e me raste edhe mes dy personave. Këto valle janë të njohura në treva shqiptare si të vetmet burnore, të cilat shoqërohen me sulle e tupan. E veçanta e tyre është se varësisht nga ngjarja kanë lindur edhe vallet, ato nga rastet e gëzimit apo të hidrimit. Vallet e Karadakut shtrihen në vargmalet Karadakut, ku përfshin edhe Ana Moravën, janë vallet që cilat thirën në bazë toponimeve, si vallja e Gjilanit, vallja e Preshevës, vallja e Miratocit, janë vallet shumë vjetra, janë vallet epike, po ka në mesin e tynë edhe vallet lirike. Vallet e Karadakut njifën me emnat të përveçëm një pjesë bukur e madhe të në, një vënë si valja Deliagushit, valja e Mehmetkës, valet e Gajdës, valet e Karadakut kryesisht luhen në grup, po ka raste kur janë luajtur edhe valet dyshe, në ambiente më të vogla, në porota, në për ambiente të ndryshme, janë luajtur edhe si valet dyshe. Janë vallet vjetra që janë luajtur në përbreza, dhe ne kemi trashiguar ato prej pararësve tonë në për dorsma, në për fejesa ku i kemi po, dhe më thonë që shpivalzojnë dhe shka kohën to jemi interesuar dhe na dhe i kemi mësuar dhe i kemi trashigu. Vallet e Karadakut, ku ta femi ato në ato në lirike, po dhe epike, ku dalojnë për shemull kra për kra, dorë brez për brezi, ku ka raste kur edhe tokës i mshon me dorë, ku është që do të thotë një betim që për këtë tokë jemi lindë dhe do të vdesim për to. Këto valle, do me thonë, janë valzuar dhe valtartë që fatkesirë sërë nuk janë mesin tonë, një plejadë dhe valtarëve vjetër, cilët janë edhe emra sërë në festivale, në aktivitetet ndryshme, po në këtë drejtim pak kanë punu studiust, pak janë mërë me Karadakun dhe me Ana Moravën se i përket trashëgimis kulturore. Mendoj që do të me bo një studim, janë valle që ashtë të lashta sa që s'ma men kush se që save zvalzonë.
filmet e Karadokut nuk dojnë koreografi, janë valle burimore. Vallet e Karadokut kanë përmbajtje luftaroke, në atë kuptime se nuk ka valle, as nuk ka kong që nuk lind nga dikush ose prej dikujt. Ta mor mi shemull valle e rrugoves, une kam dhona se ka lind prej barive në mal, në përgur, në përthepa, gjaja se me shpat aty u të lujten, e cili përzan prej gurit, apo prej skrepit një një shoqin, edhe ty, ty u avancu, ka zbrit valja edhe luet sada e valja, që shmadon është simbol i rrugos. Mirë po, asni trev sa Karadoku valje burnore, që jenë me prejardhje, disa prej lufte, disa prej njareve historike tjera, luftaroke me një fjallë, është pasoni shumë e madhe, këto deshta me thonë, edhe një ndërto valën e Koçakëve, unë e kam hasë me autorin Hysen Dragomonci, që jeton, i cili jeton në të tuv, i ka mbi 90 vjetë, edhe thëtë se valën e Koçakëve, unë e kam ba e komponue, spontanisht të më tregu baba jenë, baba i ti, Arif Kapetaun e i shkon në atë ku. Krahas vlerave që kanë këto pjesë të vendit, përlepnica e Gjilanit karakterizohet edhe me një shtëpi të vjetër, e cila u ndërtua që nga vitin 1980, e cila u bart gjenerat pes gjenerate. Kjo shtëpi është ndërtuar në vitin 1880, pra në kohën e Perandorisë Osmane, prej gjyshit Shaban. Fillimisht ai ka jetuar vetëm në këtë shtëpi me familjen e tij të ngushtë. Mirëpo me kalimin e kohës familja është rritur dhe ka pasur nevojë për me u zgjenu kështu hapësirat e banimit, sepse në fillim kur është ndërtuar shtëpia, njerëzit kanë jetuar vetëm pjesën e sipërme të shtëpisë, katën e sipërme. Ndërsa në katën e poshtëm kanë mbajtur bagëtinë. Edhe kësisoj është zhvillu jeta, mirë po kur është zëru familja, kanë fillu me kriju hapsira të reja dhe kanë bo për kafshët, kanë vendosë jashtë në borë, kanë rëtu një objekt tjetër, nërsa familja ka zbritë dhe poshtë me tu. Edhe në atë hapsirën ku ishim atje, me qenë se ishte në fillim, që si që thash, ka qenë një hapsirë kërë e në rujtë të rshitë, vanik, e ma vonë pra është bo kuzhina. Është dhe pjesa tjetër pra është adaptu për banim. E tërë shtëpia është e mbushur me artefakte që janë shumica mjete pune e që për familjen janë pjesë të kujtimeve të rëndësishme, teksa tregojnë shumë edhe për vlerat e asaj kohe. Kjo dhomë ka shërbërë si dhomë e fjetjes, kur është ndërtu kjo shtëpi. Në këtë domë
kemi ogjakun, me qenë se përpara nuk ka pas stufa për ndrohjen e hapësirave ku kanë ndajt njerëzit, është ndrohur me ogjak. Ulset poshtë janë shquajtur shiltet, mund të thotë që shiltet. Edhe në këtë pjesën mbrapa me jashtë, hapësira jashtë një banjo që ka shëdhyr për larje, e që është qujtë në poshtë, hamam gjikë. Nësa kja tjetra është si loj hapësirë ku dhe në mbajtë shtrojën e mbjojën, që është qujtë në të kaljurën në klip. Përgjësi kjo dhomë është rrujt në gjendën që ka qenë qysh në këllim. Tavani është original, nuk është prej kompetet të kohë, është në shumë. Nësa pjesë tjera jenë rënëvu si pasojë nevojës e kohës që është. Në kalim në kohës e në dëmë të usanë, dhe është rënëvu në përgjimësishtë. Kjo dhomë fillimisht kur është ndërtu shtëpia ka shërbyer si flanik, kanë thënë, si hapësira ku ka rrit ushqimet, se ka qenë më flladisme, si shifet ku ka dritare të vogla dhe është e errët. Edhe këtu në atë kohë kanë rrit gjërat ushqimore, turshia të kësaj sene. Më vonë kur është rrit familja, edhe kjo dhomë është ka shërbyer për tjetër sene, ose është vënë edhe gjaku këtu dhe kam fillu me shfrytzu si kuzhin. Me qenë se vllau e ka trashëgu këtë shtëpi prej babës e babgjyshit, a i ka vendosë këtë shtëpi me bo në një formë muzeu, edhe këtë hapësin këtu tash ku jemi e ka lënë shumë për reliktet të ndryshme që kanë dhuru njerëzit ose që kemi gjetë, ose që kemi pasë kështu në shtëpi, e që ideja është të pasurohet dhe më të tje me vegla pune apo sendet ndryshme të përdërimit përditëshëm të kalurës. Baba ka qenë mbathtar, në Albanë si është quajtë në të kalumën, edhe veglat e punës të ti kemë disa prej veglave të mund, jo këtë gjitha natyrisht, se nuk ka mund të ruhen gjitha, po janë disa vegla që i kemi rujtë i asti. Këtu kemi për shembull donat me të cilat ka me këto dona për shembull i ka gjatë mbathjes, por i ka prej ato thumat e patkojve, i ka dritu shumë. Edhe çekiçi i vogël është, mund çekiç për mbathje. Mëse ki brisit për mbrehjen e kombës të lope, bullisave, kuajve, komarëve, tjerë. Mase këtu është kula ku ka qenë vendosur mbi vend të saktum, dhe ku janë përgatit patkojt për kafshë që kanë arë në vladë. Dhe pajisje tjera për shpimin e vrimave, që është dalta për shpimin e vrimave. Kemi edhe patkojt kuajve që kanë me të jasaj kohës, një patku kali për shumë. Edhe kjo është një patku që është punu vetë me dorë prej babës për me mathë kafshtë. Ja qëllu e thoj ke ja bërgjie.
Oh,
fjalli Kosova që jam bën në amurin e koshare servit në kufi jashtu një gurin në koshare servit në kufi jashtu Gina.